Do ta fillojmë vlerësimin me zotin Agim Kraj, ka apo jo? Nuk e di, keni një mikrofon në dorë, po? Vetëm një moment që ta hapë dhe unë zarfin që kemi këtu. Bëjmë një provë teknike, 1, 2, 3, 4. A dëgjohet profesor Agimi? Nuk dëgjohet profesor Agimi dhe pa u dëgjuar profesor Agimi nuk mund të nisim dot. 2, 3. Tani po, tani po. Faleminderit. Mirë se ke ardhur. Po. Po filloj nga fundi. Filloj nga të duash ti. Po. Nuk e di. E vlerësoj me një pikë. Vetëm për ty. 2 pikë. Një minut profesor. Një pikë është kënga nuk e di, sepse duhet të ecim edhe me grafikën. Dakor. Nuk e kupton që ti jemi sa më po. Eci më tej. Vetëm për ty, me 2 pik. Vetëm për ty, me 2 pik. Po. Vazhdojmë. Në zemër, 12 pik. Në zemër, 12 pik. Po. Rezarda Smaja është në zemër? Pastaj. Prit, do presim pak, e ka... Po. Qëfar ka ndodhur, ka gabim? Rregull është. Rezarda Smaja. Nuk ka problem, vazhdojmë, është në rregull. Ec. Gruaja. Në zemër ka 12 pik. Po, në zemër 12 pik. Ka një minutë se... Nuk i... Bukur. Mund të shkoj më tej. I filloj dhe njërë në fillimit. Jo, s'ka në vefarë. Gruaja. Zero pik. Grua zero pik. Pa. Pa kështë lënë dhe pa e thëndë? Ti mungon. Ti mungon. Tre pik. Ti mungon. Tre pik. Tre pik. Marjeta Bilo. Marjeta Bilo. Pa. Kërë qëllë i qanë. Mhm. 4 pik. Motra të Kumria. Jane dhe Angie Kumria, 14 pik. 4 pik. 4 pik, 14 nuk kemi. 4 pik. Dhe të mendosh profesor që jemi ngjitur me KQZ, në? Pa, pa. Një ditë shpresë 5 pik. Një ditë shpresë 5 pik. Pa. Federik Ndoci. Mikja ime 6 pik. Mikja ime 6 pik, Blerina Braka. Pa, pa. Me ty, 7 pik. Me ty, Klodian Kaçani, 7 pik. Po. Zëmërimi i një nate, 8 pik. Hersi Matmuja, 8 pik. Nata e parë, 10 pik. Nata e parë, Venera Lumani dhe Bindi Islami, 10 pik. Dhe në zemër 12 pik. E tham një, në më nuk e themi. E tham. Atëhere, falemderit profesor Agimi. Do të kalojmë tek Aleksandër Lalo. Për para se të jarë dhe ulesimin tim, do t'i bëjnë një lavdërim formacionit orkestral, i cili përbaloj 32 kangullodhëm ne këtu poshtë. Atëhere. Tani, kam vetëm një lutje. Në qofë se nuk e keni bezdi, dëmën, e fillojmë nga fundi deri lartë, ose... Do e fillojmë nga njëshi deri ke fundi. Oke, në regu. Atëhere, me një pik, vetëm për ty. Me një pik, vetëm për ty. Edmond Mancaku dhe Entela Zhula, një pik. Me dy pik, jam largë. Besiana Mehmedi dhe Shkodran Tolaj, dy pik. Prit, një minut. Ta shojmë dhe në ekran, se ka shumë në cikjo. Vazhdojmë atë. Me tre pik, nuk e di, ose mjegullën në klapa. Prenis Gjoka, tre pik. Me katër pik, Kurqjeli Qan. Kurqjeli Qan, me katër pik, Gjejnë dhe Engjë Kumria, pak më nga dalë, Zoti Lalo. Në më dhe një, jo, nga dalë fare, e të më nësërë. Po marrë urdër nga ty tani. Po. Me 5 pik, grua. Sajmir Brau, 5 pik.
Me 6 pik. Me ty. Klodian Kaçani, 6 pik. Me ty. Me 7 pik. Në zemër. Rezart Asmaja, 7 pik. Me 8 pik. Tani një ditë shpresë. Ja, një minutë. Tani pauzë reflektuese. 8 pik Frederik Ndoci. Po. Një ditë shpresë. Shkoj më tej. Me 10 pik, nata e parë. Venera Lumani dhe Lindi Slami, 10 pik. Me 12 pik, zëmërimi një natë. 12 pik, Hersi Matmuja. Mua profesor, po më dalin djersët. Nuk e ke ide. Jo, do vazhdojmë pa tjetër. Mirë se ke ardhi, ja. Jemi parë gjithë këto nete, si jemi përshëndetur. Profesor Ark Zaharjan. Atëherë, me një pik, princesha. Grupi Links, një pik. Me dy pik, nuk e di. Renis Gjoka, dy pik. Me tre pik. Profesor, e bëjmë kështu. Një notë, pesë kohë pushim. Domthonë me dy pik, thamë Renis Gjokën. Tre pik. Me tre pik, nata e parë. Venera Lumani dhe Lindi Slami, tre pik. Me katër pik. Ti mungon. Marieta Billo, katër pik. Me pesë pik. Theu. Luiz Eli, 5 pik. Marim një frym. 6 pik. Marim pak frym. 6 pik. Tani jemi 6 pik. Në zemër. Në zemër. Rezart Asmaja, 6 pik. Me 7 pik. Zëmërimi një nate. Hersi Matmuja, 7 pik. Me 8 pik. Një ditë shpresë. Frederik Ndoci, 8 pik. Me 10 pik, grua. 10 pik. Ai mirë, bravo. Grua. Dhe me 12 me ty. Klodian Kaçani. Jemi tek pedagogja e Universitetit të Arteve, kompozitorja Elona Rushiti. Elona Rushiti, përshëndetje të gjithëve. Sa elegante ju uroj... Faleminderit, ju uroj të gjithë konkurrentëve që morën pjesë në këtë festival. Emocione sa më të bukura, sepse këto janë çaste shumë emocionuese. Gjithashtu do doja të theksoja faktin që ky është festivali i këngës dhe unë pikët që do tregoj tani janë pikët sipas një vlerësimi kryesisht për krijimtarin, pra muzikë, tekst, orkestracion. Sigurisht që kënga ka të bashkëngjitur edhe interpretimin, por ajo që mbetet është krijimi, sepse interpretimet gjithmonë pësojnë ndryshime në vite. Pra dhe njëherë, vazhdojmë pa unë burka. Një pik, jam larg. Jam larg, Besiana Mehmeti, Shkodran Tolaj, një pik. Dy pik, kthehu. Luiz Eli. Luiz Eli. 2 pik, po. Vazhdojmë? Vazhdojmë, vazhdojmë. 3 pik, vetëm për ty. Edmond Mancaku dhe Entela Zhula, 3 pik. 4 pik, një ditë shpresër. Frederik Ndoci, 4 pik. 5 pik, grua, Samir Braho. Samir Braho, 5 pik. 6 pik, Mjegula, Renis Gjoka. 6 pik. 7 pik, kur qieli qan, motrat kumëria. Gjen dhe enqe kumëria, 7 pik. 8 pik, zemërimi një nate. Hersi Matmuja, 8 pik. 10 pik, nata e parë. Venera Lumani dhe Lindi Slami, 10 pik. 12 pik, Jehona. Grupi Na. Grupi Na. Grupi Na, 12 pik. Shkojmë tani tek rektori Universitetit të Arteve, Zoti Petrit Malaj, mirëmbrëma.
Mirëmbrëma Angel, mirëmbrëma juve, orkestrantëve, të gjithë atyre që bënë gjithçka për të ardhur në këtë mbrëmje të sotme, mirëmbrëma publikut të sallë, por edhe atyre që na ndjekin. Mendoj se do dëshiroja të kisha të qelloj në shenjë në fakt, edhe përveç atyre që elementeve që tha për këngën kolegja ime që kam në krah, unë mendoj se një peshë të madhe padyshimi kam dhënë dhe interpretimit të këngës, ku këngëtarët kanë padyshim atë komunikim të nevojshëm që duhet krijojnë me sallën. Po përpiqem t'i rëndis. Një pik. Mirgulla. Remis Gjoka. Një pik. Dy pik. Jehona. Grupi Na, dy pik. Tre pik. Princesha. Grupi Lynx, tre pik. Katër pik. Nat e parë. Venera Lumani dhe Lind Islami, 4 pik. 5 pik. Kthehu. Luis Deli, 5 pik. 6 pik. Ti mungon. Marieta Billo, 6 pik. 7 pik. Një ditë shpresë. Frederik Ndoci, 7 pik. 8 pik. Grua. Samir Braho, 8 pik. 10 pik, zemërimi i një nate. Hersi Matmuja, 10 pik. Dhe 12 pik, me ty. Klodian Kaçani, 12 pik. Zoti Spahiu, në qofë se nuk e ke problema, mund të lexoj unë skedën tonë dhe se tani që ka punë mirë kjo çështja e juristë, domethënë se ta të më duket e njërë vetja si antarë këqese edhe. Atëre vlerësimi i poetit Gjevahir Spahiu. Ndërko unë, se në të shëthua ti. Atëre, unë do them me zë pompos. Dhe unë dërisem. Përsejsish, po bra. Një pik, Jehona, grupi Na. Grupi Na, një pik. Dy pik, kënga e Marieta Billos, ti mungon. Ti mungon. Dy pik. Si ka dhe ka që leta? Nuk e di ose mjegula, Renis Gjoka, tre pik. Renis Gjoka, tre pik. Vetëm për ty, Edmond Mancaku, Entela Zhulja, katër pik. Edmond Mancaku, Entela Zhulja, katër pik. Tarim, jam duke thëmë vetëm emrat e këngëtarëve, kuptohet që autor ka plotë. 5 pik, jam larg, Besiana Mehmeti, Shkodran Tolaj. 5 pik. 6 pik, kur qeli qan, motrat, kumria. Gjen dhe enqe kumria, 6 pik. Grua, nga Sajmir Braho, 7 pik. Sajmir Braho, 7 pik. Ktheu, Luizeli, 8 pik. Luizeli, 8 pik. Blerina Braka, mikja ime, 10 pik. 10 pik, Gerina Braka. Dhe me 12 pik, zemërimi një nate, Hersi Matmuja. Hersi, 12 pik. Boku. Okej. Okay. E vështirë, është? Urime për festivalin 52 dhe jam nderuar që jam këtu në jury. Që më shumë ko. Një ditë shpresë, një pik. Frederik Ndoci, një pik. Princesha, dy pik. Grupi Lynx, dy pik. Ti mungon, tre pik. Marieta Billo, tre pik. Jam larg, katër pik. Besiana Mehmeti dhe Shkodran Tolaj, katër pik. Grua, Sajmir Braho, Endresina, 5 pik. Sajmir Braho, 5 pik. Mjegula, 6 pik. Renis Gjoka, 6 pik. Kurqeli Qan, 7 pik. Gjen dhe Engji Kumria, 7 pik. Me ty, 8 pik. Klodian Kaçani, 8 pik.
Jehona, grupin A, 10 pik. 10 pik për grupin A. Dhe 12 pik, Erciana Matmuja, Genti Lako, dhe Mërimi Njënate. Atëherë. Pjesa dhe vlerësimi juris. Dua të ftoj në skenë Etore Sekuj, në qofë se është u afër, pse jo le të japim çmimin bashk. Dhe është momenti për të komunikuar pikërisht çmimet e këtij festivali, të festivalit të 52. Etore Sekuj në skenë. Eftova, djatë të një po vjenë. Kuptohet që çmimi i parë do tjetë ajo që do tjetë kënga që do të nga përfaqësojë në festivalin e Europian. Është Etore Sekuj duke qarë. Çmimi i tretë është grua, teksti Sajmir Brau, muzika Endri Sina, këndoi Sajmir Brau. Çmimi i dytë në festivalin e 52 të këngës në radio dhe televizion është pikërisht teksti Florian Zyka, muzika Klodian Qafoku, këndoi Klodian Kaçani. Dhe çmimi i parë, teksti Jorgo Papingji, muzika Genti Lako, ka kënduar Hersi Matmuja. Urime, Hersi. Urime. Në mos jajka i shumë. Faleminderit shumë gjithë, faleminderit juris, faleminderit, faleminderit juve. Faleminderit shumë. Ka qenë festivali i parë që unë kam shijuar shumë të skenë dhe jam munduar të duroj sa do pak me anë të instrumentit zërit tim ato emocione që unë kam për brënda me anë të këngës Genti Lako dhe Jorgo Papingji. Faleminderit. Çmimi i parë i festivalit të 52 të këngës, Zemërimi Një Nate, Hersi Matmuja.